tine për korrupsion dhe lumë. Valtini dhe ka akuzuar gazetat dhe të bëhes. Po lërë më tani gazetat, lërë. Po si ta bëjmë atë? Mos. Vërtet ku? Është zgjuar zonja, i bie mirë kalemit. Nga një kryeministër që më shumë se çdo gjë tjetër është legend, që lejon dy guvernator të qeverisin këtë vend dhe të bëjnë ç'të duan në këtë vend. Pun legenda është në socialistë Sander. Duket që mbjellit kanë qenë më të mbas në 2013. Jo gjithçka është kapur. Sepse kemi shkatruar 99.8% sipas guardit financës. Çdo javë dëgjojmë ton kanabis që kapen, që do të thotë që qarkullojnë edhe më shumë para të pista. Më shumë se 2 miliard euro. Dua të tregoj! Dua të tregoj! Kisha parasysh që në 2013-ën ka pasur disa vlerësime ndërkombëtare, të cilat flasin për 1000 ton kanabis të.